Jemi rikthyer në studio të nderuar shikues, vazhdojmë bisedën me zotin Mustafa. Zoti Mustafa, po bisedonim së pari për zhvillimin ekonomik të Kosovës. Jeni deputet i Lidhjes Demokratike të Kosovës, LDK, për herë të parë në Kosovën e pas luftës, pas vitit 99, drejton qeverinë, ka pozitën e kryeministrit. Realisht, kryeministri Mustafa ka marrë drejtimin e kësaj qeverie në nëmëtën e një zhvillimit të hafshëm dhe të madhë ekonomik të Kosovës. Në anën tjetër, pritjet e qytetarëve janë gojat më dha, e vërteta është që qeveria është përball me kriza ndryshme që më së paku realisht kanë pas të bëjnë me zhvillimin ekonomik të Kosovës, ku jemi sot dhe realisht, si e shihni gjithë këtë proces nga prizmi drejtuesit të komisionit kryesor realisht të Kuvendit të Kosovës që ka të bëjnë me zhvillimin ekonomik të vendit. Ju keni drejtë që ne kemi një kabinet në ndërheqjen e një profesorit ekonomist, një ekonomisti do më thonë të shkulluar mirë dhe me përvojë të gjatë, dhe një kabinet me disa ministra që kanë kompetencë të nevojshme për të ullhezë dikastrat e caktume. Dhe vetë programi ka qenë, do më thonë, një program konsistent që duhet të përqendronte për pjekjet e qeverisë në rritjen ekonomike, në gjenerimin në ma shumë vendeve të punës dhe ullin e varfrisë, në përmjet investimi më të mëdha në shumë sektorë. Ku jemi? Në kemi mri disa rezultate, transishme, për thamë. Rritja ekonomike prej 1-2%, tash është 3.6%. Gjithashtu, situata në bugjet është shumë e mirë se sa ka qenë për para. Do më thonë, njëra e menagjimit të bugjetit nuk është më adhok, po është një stabilitet. Tre investimet janë në rritë në krasim me për para, edhepse ato kanë një farë trajektori që shkon një vjetë që se rritët, a një vitin tjetër bjen pak, dhe si vjetë poshojmë që i kanë ra, por 4-50 milion, po vitin tjetër rritën ma shumë. Mërënësi është që në kur bëhet një mesatarë, është trendi rritës, do më thonë. Trendi rritës i investimeve. Unë presë që këto të vazhdojnë të rritën. Naturisht që një pako fiskale ka qenë e mirë për investitorët, dhe presë që vitin tjetër të shfrytëzojnë të favorë dhe të ketë ma shumë investime dhe vendore dhe të jashtme. Çështja tjetër ka të bëj me investimet në bujqësi, ku cilat kanë gjenderu një punësim të mirë. Në përgjithësi, pra, kemi trende pozitive, por ne kemi një rritje pamjaftueshme ekonomike. Investimet ende nuk janë në nivelin e dëshirueshëm, prandaj ato prodhojnë një rritje ekonomike 3-4%, por neve na duhet 6-7% rritje ekonomike për të bërë ndryshimet thelbësore, për të fillu që ta zvoglojmë mënyrë më të ndjeshme nivelin e papunësisë dhe ta ulim varfrinë. Dhënat e fundit flasin që kemi një ulje të varfrisë, por ajo është e pamjaftueshme. Gjithashtu vitin e kaluar në hap dikon prej 15.000-ve 20.000 vendet punës, por për të ullur pa punësin, ne du të kemi një normë të rritjes ekonomike 7%, rritjet numrit punësumve 5%, që do të 25.000 vendet të rejat punës, plus 5.000 që dalin pension, 30.000 kur hynë në punë, atër fillojmë të zvoglojmë numrin e atyre që presin punë dhe të regjistruar që kërkojnë punë. Naturisht pra që nevojitit pra që të bëjmë një kthes matë madhe, një dinamik matë madhe. Arsyet pse nuk i kemi arritur këtë, edhe pse pritjet kanë qenë do të arrim, se të gjitha kushtet kanë qenë edhe politikat edhe orientimet politike, por mendoj se kjo kriza politike e rënd prej ditës parë të këti kabineti, një bleskreg i linqimit edhe mbajtjes e tensioneve politike, do mëzdo ka imponu që qeveria të hargjoj shumë energji në këto qështjet që jenë ngritë në kauza, të shtyqurit të kauza që jenë ngritë, cilat kanë pas, natyrisht që kanë targetu qashtjet që ju interesojnë opinionit dhe janë transishme, por ato nuk janë vënu në atë mjërë që të bisedojnë forësat politike dhe gjenë zidhje, por ato janë vënu në formë ultimative që të rëzohet qeveria. Dhe me thonë, edhe natyrisht se to forësat politike janë të fokusume vetëm në rëzimin e qeverisë, nuk janë të fokusume që shëqëria të esë për para, gjo që është një, unë është peshe që i këtë formë të luftës politike, një luftë primitive politike, sepse qeveria mund të kritikohet dhe duhet kritikohet, duhet kritikohet edhe për pozite, unë është peshe jëmë kritikë edhe unë, edhe në komision, edhe të bugjeti, edhe në shumë gjona, sepse
nëse pozita, nëse deputet e LDK-s dhe PDK-s nuk e monitorojnë qeverinë, qeveria është komode, sepse ata opozita e në pakicat, asë mund, por nëse qeveria duhet të jetë vëdishme që edhe pozita, do më thënë, e monitoronë, edhe pozita e kritikon, por e kritikon të rezultat. Rezulton të jetë ma rezultative, ma shumë rezultate. Së fundi ka kaluan kuvend edhe ligji për investime strategjike, si që shquhet. Sa pritet që të ketë efekt, dhe më thënë, miratimi këti ligji? Po, unë mendoj që... Në kuptimin e thithjes investitorës, e dhe profesor, djetë që shumë investitorë kanë nërën në Kosovë, janë këthy në Kosovë, si rezultati burokracive të shumë të që kanë hasur qoftë në agjensin kosovare të pronës, të privatizimit realisht, pas të dhe tek ministrit e ndryshme respektive. Shumë shpesh kanë deklaru edhe me emën e mbi emën që është kërku si tush shumë atësaktuara financiare që ata dëpërtojnë në kuadrë tregut në Kosovë, qoftë edhe duke qenë investitorë të mdhaj që kanë orë për të investu shumë atë mdhaj e parash Kosovë. Ligji për investime strategjike është i rëndësishëm, shumë i rëndësishëm, por unë po veqoj këtu dy aspekt. Në ne, kjo ligj mund në sjell investitor me brand, me emër, do më thonë, që kanë një zonë të mirë, që jënë të njoftur në tregun botëror, dhe të cilët në politikat e veta, në sjellit e veta, absolutisht e përjashtojnë qëfar do sjellit jo etika apo korruptive. Shumë të në qovë se ki Mercedesin, se ki kompani të rongu tina... Që ka garanton për shumë ligji Mercedesin të pikë? Garanton se aje nuk do tjetë i detyrum që të shkoj prej shalterin shalter, nuk do tjetë i detyrum që të merë pjesë në procedurat prokurimi që shpesherjen problematike dhe manipulume, por në mënyrë transparente, në një listë projekte që qeveria i shpal dhe i ka të përpunuara, do të fëtoj investitorët. Dhe investitori që ofronë ma shumë investime dhe ma shumë punësim, dhe Komisionin Dërë Ministerial do të bëj negociata ma të investitor për t'i dhënë në disponim kushtet, dhe me thonë, pasurit, qofsin publike, qofsin shoqore, kushtet caktume që të realizohet investim. Me vendim të kuvendit. Dhe me thonë, në poshë sot që lisa sëpës, nuk e jep Komisionin Dërë Ministerial, e jep kuvendit Kosovët. Ku janë edhe deputet sërbë, dhe me thonë. Dhe me thonë, pasurit vendimet qeveris, do t'kalej vendimet... Zdo prone, dhe në qof publike, qoftë shoqërore, do të kalene për kuvend. Qoftë do të kalene për kuvend Kosovës, qoftë është pronë qendrore, qoftë është pronë komunale, do të kalene për kuvendin e komunës. Si pas ligjit. Si pas ligjit. Po kur të lidhët marveshja, atëherë, investitori do të facilitohet, do të mbështetet nga një grup operacional, ku jënë ministritë të ndërlidhura ma të projekt, edhe komuna ku zbatohet projekti. Ata do t'i regulojnë të gjitha licencët. Investitori nuk ka më shkupi shalterin në shalter, e me vnu kushte që shi përmenëti. Do më thonë po, a i grup operacional, në amën të ati investitori, do t'i regulojnë gjithë dokumentat dhe në procedurat e ligjit janë saktu afate shumë precize që i gjithë kjo procedur nuk më zgjatë ma shumë se 2 muaj. Ju e dini që investitorët, për me nxjerë licencat, e ndryshme, tash ka qenë gazeta, një investitor nga Turqia që ka 3 vjetë dhe rrisa e kanë zirë të licenca, kur ka fillu me ndërtu një fabrik tjedua, vafër halvezet kanë dole dhe kanë sulmullu, do më thonë. Kjo ka qenë. Dhe me këtë liqë, kjo absolutisht bëhet e pa mundën. Sepse shtetit dhe sëmërojtë. Urna? Centralizohet sistemi, funksionimit në raport me... Jo nuk centralizohet, po facilitohet investitori strategik që i bjenë për shambull 30 milion në sektor të saktum, 20 milion në sektor të saktum, 10 milion në sektor të saktum. Por, përsa për ke këtyne procedurëve, unë ndoshta nuk është që di që komisioni jënë të japë një sugjerim që këto procedurat vlenë edhe për investime matë vogla, se s'ke shifra që i përmena. Sepse problemi kryesori investitorve nuk janë taksat të mdo. Janë procedurat. Janë procedurat, janë shteti ligjor, jo është që kjo mbrojtja që kanë përzonë njërin e kanë rehë, kur kanë ismi bo fabriken e tjegullave në investitor për i Turqia, 10 milion në investim, me zavëndsu importin për kanishje, kur e ka kushku me qitë gurin themelu se kanë sulmu e kanë rehë dhe natërështë. Ajta shë ka padit qeverinë dhe komunën për me ambullu këto shpenzime që i ka bo për licenca. Ajna është taj mërë ato 2-300 mija euro, aso e ka bo 1 milion krejt ato shpenzime, por Kosova e ka hup nështë ta me cindra vendet punës edhe ka hup eksportin edhe në atutje duhet me importu tjegula për i ka një izhëzve vodinës. A besoni vërtet, profesor, si një ligjitil do të ndryshoj
këtë sistem realisht ndërtuar në Kosovë për këto 17 vite, sepse e vërtetë është që kjo ka të bëjë me tepër edhe ka të bëjë me mentalitetin, sepse dhuna realisht sankcionohet çdo ligj, as pa tepër ndaj një investitori. Keni drejt, po ky ligj është mjaft i konkret, i ka normat konkrete. Natyrisht që ligjet duhet zbatohen, ne kemi probleme zbatimin e ligjet, por ne duhet shofim që duhet një ditë i thirasëm përgjësi ata që është keni ligjet. Edhe po shifni që ka fillu një proces që të thirën përgjësi një që është keni ligjen. Dhe presjoni opinionit duhet me qenë pikrishtu të shkelja ligjet. Duhet presjoni publik ndaj politikanëve, ndaj tjerëve, nga se cili që shkel ligjin, pa marë parasysh pozitën, pa marë parasysh funksionin, duhet të ekzistojë një refuzim publik, një presion publik, në mënyrë që ligji të jetë i respektueshëm nga se cili. Ju përmend gjigantin e prodhimit makinave Mercedes nga Gjermania që në Kosovë, gjatë një kohë dhe është tërheqë, të më thonë nga përfacimi dhe në Kosovë, si rezultati problemeve që realisht ata kanë po. Sa do tjetë e letë për të rikëthy besime një kompanije tjilë kasnodë? Nuk do të letë, po nështë në fillim do të filloj me kompani tjera, jo bashkë me Mercedesin, do të filloj në kompani tjera, natyrisht që ka investime, do më thonë ka Kosova resurse, Trepqa mund të reqë investitor, Brezovica mund të reqë investitor, Bujqësia mund të reqë investitor, përpunje industrit përpunuse. Edhe rrethonat kur na dështojnë projektet, profesor? Ose kur të shijet që... Ka dhona, po do me thonë një nga vrejtet kryesore për këtë projektet që kanë qenë se po pa mundëson konkurencen se gjoja prokurimi, po na prokurim kemë post, ka ka ndodhë post. Këtë investitor me amën në largu. Qa ka ndodhë kek. Krejt investorët me amën jënë largu. Dhe me thonë, prokurimi ka shërbysi një loj kamuflimi, në fakt, të një procesi të manipuluar. Dhe natyrisht që ne duhet të avansojmë prokurimin, por në qofë se kemi investime strategike, kemi një investitor që ka një amën dhe është i njoftun, i auditum për këty një organizata ma prestigjohet të auditimit dhe nuk ka praktika korruptive, aty është e sigur që zdo të këtë korupcion. Sepse kemi Brezovicë, por në Brezovicë kemi pos... Qëpse i kemi në për të ndera, do firma, mos ja o përmeni amnat, atë ju fështirëm me mbesu që i përshën pa korupcion. Kemi pos, për shambull, zdo këtë lëshuemi në amrat, do të kemi rosin të takuemi, naturisht se nevi si mindidium në interesojnë edhe amrat të roste, për... Jo, jo, nuk jom kompetent me përmeni. Më interesan, di profesor, është bizetu shumë për projektin e Brezovicës, sepse jemi në fund të kohës para por për këtë emision, është bizetu shumë për projektin e Brezovicës, në ndërko, një projekt gjigante, edhe atje ka pos interferime direkte e indirekte nga Beogradi, ka dështuar, s'ka dështuar, së do më thonë është gogja e paqorë, se qka realisht pëndodhë me Brezovicën, në onën tjetër një projekt madhur, pashtu që është ka fillu të zbatuar, është në shkru marveshja, gjatë ti mandatë qeverisës është Termocentrali Kosova e Re, një ndër investimet më të mëdha direkte që është bënë në ekonomin. Sigur është kriju një opinion për nësër që sarë bise duhet për qështë e malurë në Kosovë, projekte dështojë. Qa do të mendoj njëra që dojnë marrë me investu në Kosovë gjigantë? Po sigur është problemi se ka qenë i improvizu në procesin të nësi. Edhe për qeverisë para prake, edhe kjo qeveri e ka trashigu të më thunë në një formë në improvizim edhe unë kom qenë skeptik ka fillimi që projekti Brezovicës mund të realizohet, por asy se... Në më thonë, ne s'kem pas në studim të fizibilitetis, si kem ditë qëllimet tona, kem dhonë ka që hektar, pa ditë qysh, një investitorët kanë qenë, ata kanë qenë një organizatë që mëndaj me marë pare pe investitorëve tjere dhe me i bo, për tash, kur kush si besan një organizatë që s'ka një rekord që me jadhonë paret me amenazhu e organizatë. Në më thonë, janë të problemet improvizimeve, kësha më thonë. Për cilave përhupë ekonomia e Kosovës? Naturisht, përhupë në ngesë rritja ekonomike, ka ngesë së në mëndotin e kalumë, të ashtë është përmisu, po thamë që enda jemi në gjysë rrugës me mërijat nivel që në e kemi proklamu. Falemderit që ishit në politikë tribuna Channel Sundes dhe Mustafa. Ishte knashi në falemderit dhe juve. Të ndëruar shikues, ka që kishim për sonde, bisedua me Zotri Mohamed Mustafën, deputet i Lidhjes Demokratike të Kosovës, një ndër kontribuesit e thashat në fillim më të mëdhaj, një ndër kontribuesit më të mëdhaj, për zgjidhjen e çështjes së Trepqës për hartimin e ligjit, dëgjuam tek thotë që lista serbëve dhe as Beogradi nuk mund të krijojë obstruksione dhe nuk mund të avën rrezik të kërcënoj asnjëherë implementimin e ligjit për Trepqën që ka kaluar para ca kohë
në kuvendin e Kosovës. Biseduam edhe për zhvillimin ekonomik të vendit, për hapin e vendeve të reja të punës, që nënkupton edhe e zbutjen me arfërisë së qytetarëve tana në këndë Kosovës. Ne do shihemi prapë të enjten, deri atëherë mirëmbëjtje.